Prej kohësh në rjetësi e ndryshimet se mes Lori Hoxhës dhe Romeo Veshaj po ndodh një histori dashurie. Tash e themet u rikthyen pasi dyshja u pan bashk në dasmën e Arbër Hajdarit, por Lori u ka dhënë fund ndryshimeve në mënyrën e pazakontë. Në postimin e saj të fundit një ndjekës komenton Lorin si kunat me Bora Zemanin. Kjo e fundit është në romancë me Donald Veshajn, por dikush tjetër ka replikuar duke shkruar: "Nuk është aq budallaqe sa të lidhet me Romeon, tung." Dhe në fakt këtu ka ardhur edhe reagimi Lori Hoxhës, e cila e ka bërë like komentet duke rënë kështu dakord me ndjekësin.